Elhamdulillah, o salatu o salamu ala rasulillah. Falenderimet i përkasin Allahut, paqja dhe bekimet e Allahut qofshin mbi profetin Muhammed sallallahu alaihi wasallam. Në një video të kaluar patëm thënë se ai i cili nuk e ka njoh Allahun nuk ka njoh asgjë. E ai i cili e ka njoh Allahun ka njoh gjithçka. Dhe njohja e Allahut është gjë më e bukur, gjë më e ëmbël në këtë botë, që ai që s'e ka shijuar ka humbur me një humbje shumë të madhe. Si në këtë botë, ashtu dhe botë tjetër. Mirë po, nëse dikush të pyet kush është Zoti jot, nga njoh të Zotin tënd, si ta njoh Zotin unë, me që thua ai i cili s'e ka njoh Zotin nuk ka njoh asgjë. Atëherë Zoti i gjithësisë, Allahu, njihet përmes krijesave të tij madhështore dhe përmes shenjave të tij madhështore. Prej krijesave të tij madhështore janë qiejt dhe toka, ndërsa prej shenjave të tij janë dielli, hëna, nata dhe dita. Prandaj njeriu, jo besimtari, nuk po them besimtari, njeriu kur sheh këto krijesa madhështore, qiejt, kur sheh tokën, kur sheh diellin, kur sheh hënën, ndrimin e natës dhe ditës, njeriu thot, këto si janë krijuar kot, po këto nuk kanë ardhur nga hiçi, nuk kanë ardhur nga asgjëja. Këto i ka kriju dikush, sepse ne dim shumë mirë, diçka shumë e vogël, siç është gjelbëra, nuk vjen vetvetiu, do ta bëj dikush. Po gjithë këto krijesa madhështore, gjithë këto shenja madhështore dikush i ka bërë. Atëherë patjetër njeriu i shkon mendja se ka një krijues madhështor, e ai është Allahu. Mirë po, që të thellohet njeriu në këtë njohje, duhet t'i kthehet Kur'anit, librit të Allahut, sepse njeriu thotë, ky Zot i gjithësisë që krijo ka gjëra madhështore, gjëra madhore, ky patjetër na ka zbrit libra, ka zbrit edhe të dërguar, të cilët na njoftojnë neve se si ta njohim Zotin ton. E Allahu njihet përmes krijesave të tij, e tham, përmes shenjave të tij, përmes emrave dhe cilësive të bukur të tij. Se Allahu ka emra të bukur, ka 99 emra të bukur. Për emrat të bukur të tij, për shembull, është i mëshirshëm, mëshirplot, mëshirbërës, i drejtë, e kështu me radhë, emrat të bukur të tij. Kur ti sheh këto emra të tij dhe i njeh se çfarë ose me kë krijues ke të bësh, me çfarë krijuesi ke të bësh. Prandaj njeriu duhet i kushtoj vëmendje dhe rëndësi të madhe njohjes së Allahut subhanahu wa taala, në mënyrë që të mos përfundoj keq si në këtë botë dhe në botën tjetër, por të përfundoj mirë si në këtë botë edhe në botën tjetër, dhe të mos jetoj si bëgëtit, të cilat han, pin, flen, shumohen dhe kur vjen fundi nuk kanë diçka tjetër për të bërë, po janë pa logjik. Po ne nëse bëjmë njëjtën gjë si kafshët, atëherë padyshim se ne jemi më poshtë se kafshët, se ato s'kan logjik, kurse ne kemi logjik. E lutë Allahun e madhruar që çdo kënd për njerëzve ta bëj të vetëdijshëm, që ti meditoj këto gjëra dhe ta njoh krijuesin e vet, se ne në këtë botë s'kemi ardhur kot. Madje Allahu i madhruar kur e përmend çështjen e krijimit të qiellit dhe tokës, natës, ndërimit dhe natës me ditën, thot në këto gjëra ka argumente për të logjikshmit, që do të thot njeriu nëse me këto gjëra nuk thjellohet, është i pa logjikshëm. Allahu na ruajte Rabbel Alamin.